Përshëndetje miq të emisionit Startup. Fillimisht sjellim titujt kryesor nga fusha ekonomisë që ishin gjatë kësaj jave. Nën patronatin e presidentes së Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, dhe qendres inovative të Kosovës, Siniko Qirkomtar, nga data 14 deri me 20 nëntor, në Kosovë po shënohet edicioni 10 i javës globale të ndërmarrësisë. Javës globale të ndërmarrësisë janë bashkuar mbi 70 organizata, biznese, donatorë dhe institucione partnere me mbi 100 aktivitete të ndryshme. Kryeministri i Republikës së Kosovës Albin Kurti me fillim të javës ishte në Stuttgart të Gjermanisë ku mori pjesë në forumin Economic Global Connect 2022. Kryeministri pashtu mori pjesë edhe në forumin ekonomik të Vjenës. Bashkëpunimi i Kosovës dhe Shqipërisë në fushën e energjisë dhe përfitimet nga komplementariteti ishte tema e diskutimit në tryezën organizuar nga Instituti Reinvest në bashkëpunim me ekspert nga sektori i energjisë, institucionet dhe qarqet akademike. Debati trajtoi arritjet dhe mundësit e zgjerimit të mëtem të bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë. Në tre mujorin e dytë e këti viti, inflacioni në Kosovë arriti nivellet më të larta që nga mesi vitit 2008, i nxitur kryesisht nga rritja e jashtëzakonshme e çmimeve të energjisë dhe ushqimit. Kështu thuhet në një raport të Bankës Qendrore të Kosovës, ku potencohet se indeksi i çmimeve të konsumit gjatë këti viti arriti 12.6% me normën më të lartë e inflacionit të shënuar gjatë muaj qeshor prej 14.1%. Pas një debati të nxehtë për ndarjet buxhetore të planifikuara nga qeveria e vendit për vitin 2023, Kuvendi i Kosovës miratoi në lexim të parë projekt buxhetin për vitin 2023. Në vazhdim do të flasim për krizën ekonomike dhe sektorin privat në këtë situatë ekonomike në të cilën jemi aktualisht po kërkohet përkrahje vazhdueshme për sektorin publik me theks të veçantë punëtore të sektorit publik. Thuaj se pak ose as pak nuk përmendet sektori privat dhe punëtore të sektorit privat. A do duhet të bëhet një ndarje tillë në vendin tonë? Si duket sektori privat vazhdon të mbetet në mëshirën e patit dhe vetë ndërmarrësve, si duhet ta kuptojmë ne këtë një herë për gjithmonë se sektori privat është bartës i zhvillimit ekonomik të Kosovës. Për këtë temë sonte flasim me zotin Lulzim Rafuna nga Oda Ekonomike e Kosovës. Mirëserdhe zoti Rafuna. Faleminderit që këtu sonte. Kemi edhe zotin Jusuf Azemi, kryetari i Sindikatës së Pavarur të Sektorit Privat. Mirëserdhe zoti Azemi. Mirëserdhe. Faleminderit që këtu. Po flasim pra për krizën ekonomike dhe gjendjen aktuale të sektorit privat. Zoti Rafuna, nëse mund të na thoni fillimisht se e shihni ju situatën aktuale ekonomike në vendin tonë? Situata ekonomike në vendin tonë nuk është në ditë e veta më të mira. Mbili është në një përballë një sfide shumë të madhe. Kam rastin çdo ditë që dal në teren, po edhe të takoj biznese në zyrën time në Odën ekonomike për arsye se kemi një numër shumë të madh të anëtarëve që janë 14.000 anëtarë. Bizneset të profileve të ndryshme dhe të gjitha profile thuj se kanë sfidat e veta. Si cili biznes që vjen i ka ato kërkesat e veta që kërkon një ndim, kërkon një siguri juridike, kërkon një subvencionim për qeveris, po kërkon edhe një qartësim se çfarë politika ose çfarë vendime qeveria ka në plan që të sjellë në tarmën në mënyrë që ta ketë ma të qartë planifikimin e vetë të biznesit. Jemi dëshmitarë që shumë biznese nuk kanë arritë që të shërohen prej pandemisë, do më thonë, atë fazën e pas pandemisë nuk kanë arritur që të shërohen plësisht. Më pas, duke ditë bilancin tregtar që ka Kosova, ku ne kemi një deficit shumë të madhë, mes importit dhe eksportit dhe shumicën e importit që bëjmë, tani bëjmë për vendeve të bashkimit evropian, lufta Ukrajinë-Rusi kanë diku qofë se jo mënyrë të drejt për drejt në mënyrë të indirekt ose të tërthërt, por arsye se në mënyrë drejt për drejt i kanë ndikuar ti biznesin në Gjermani ose në Norvegji ose ku ta diunë në këto vende tjera për kujt importojnë këto bizneset tona. E treta është inflacioni, ku inflacioni ka prek majet e veta. E katërta është një pasiguri, ose në që se mëjme thonën që si që janë rëthonat sot, si që janë gjitha elementet në qojnë që bashkimi evropian ose tregu evropian do t'i nështrot një recesionin, mas recesionit të cilin e patën në 2008-ën,
kështu që me automatizëm i prek të gjitha bizneset tona këtu në Kosovë, po na prek edhe neve si qytetar, po tani më që se po folim për biznese. Dhe e pesta që po ashtu është e rëndësishme është çështja e energjisë elektrike. Fatmirësisht derisa s'ka pas ngritje çmimit të energjisë elektrike, vendet e rajonit kanë pas ngritje të çmimit të energjisë elektrike, ka ngritje në tregun e bashkimit evropian, mirë po qeveritë e këtyre vendeve kanë qenë më efektive, më si the, ma të shpeta në ndërmarin e masave, pregaditjen e paketa për të ndihmu biznesin dhe për të ndihmu qytetarin në mënyrë që spaku të paguin atë diferencën e çmimit të ngritur, faktikisht edhe për energji elektrike edhe për gaz, që në fakt është edhe një masë që e lufton inflacionin. Gjitha këto masa janë që biznesin po e sfidojnë dhe biznesi kërkan i qartësi dhe kërkan që të ketë qartë se çka mund të ofrojë qeveria dhe të pregaditë se çka duhet bëj vetë të riorganizohet, apo si ti bëj ballë këtyre sfidave. Po, zote Azemi, nga këndvështrimi juaj si kryetari sindikatës pavarur të sektorit privat, si e shihni gjendjen e punëtorëve të këtij sektori? Po, realisht gjendjen që tha kolegu në mënyrë direkte ose mund të themi që fakturën përfundimtare të mos shkurjes marrë dhe mirë të një biznesi e paguim ne punëtorët, pasi që normal një kompani kur e shesh që profiti tina është duke shku në rami, normal që edhe tek ne ndikon në njërë automatike, tek paga tona për cilën në shpesher mund t'i arsytojmë, po ka dhe rase kur nuk jënë të arsyshme. Me gjitha te, ne tani në shumisën e raseve, po duhet jemi një farëforme partner ose mbështetës të pronarët kompanive, ose mund t'hemi edhe odave të ndryshme odës ekonomike dhe tjerve, pasi që, po, neve e përpos që na kanë dëmtuar dhe na dëmtojnë shpesh pronarët e kompanive me mos implementimin e ligjit dhe normal me paga dhe me shumë sanë tjera, kote e fundit të kemi një sankcionim jashtëzakonisht të rënd në punëtorë të sektorit privat të Kosovës, pasi që, si që dihet, në merë një me men në këtë qështje që ne gjithë të dim që sektori publik është një gjendje shumë atë mirë me gjitha kapacitetet edhe financiarisht me pagat e tyre edhe me punën që e bojnë njën jashtë zakonisht, po thajmi, dy fish ma mirë si zona. Dhe ne jemi dikon rrëth tre fish ma shumë punëtor të cilët ndajmë mjetë për bugjetin e Kosovës, jemi shumë atë dëmtuar në gjitha aspekt, dhe qeveria e Kosovës e merë një vendim që në këtë kohë krize të stimuloj punëtorët të sektorit publik dhe thëtë po i stimuloj e punëtorët të sektorit privat Kosovës me kusht nëse pronari kompanisë i japë mjetë për punëtorët. Ne edhim dhe tash në këtë rast, nuk mund të themi që me që po thotë qeveria po të japë i 50 euro, hajdami edhe të imuni farëforme, neve me këtë vendim në ka qitë në një pozitë, po themi kështu, të tresht në një pozit të kërkuar të limosht, të cilën ne si sindikat nuk e kemi kërkuar, dhe ne kemi qenë shumë sinqert dhe në momentin kërë e kanë zirë këtë vendim, e kemi pas që është vendim, ose vendim i marur gabimisht, ose kemi mendu që është vendim gabim teknik, por nuk e kemi ditë që fakt realisht po delë që këtë vendim pas ka qenë me një përvajit saktume, dhe a ka, po themi, mash njerëzore se sot qeveria Kosovës, po them që njërzore kërë e bëjmë krasimin, sepse bërë shumit që i financën dhe punëtorët të sektorit publik, se nuk janë e fargjendi me thonë në element mirë, por me gjithate, a ka me eronë kërë këta punëtorët të sektorit privat ndaj njëte për bugjetin e Kosovës, dhe neve nuk më në takoj ka kjo shtes kërse të tjere. A realisht, cila është gjendja, neve shpesher kritikohemi, ndoshta, po duhet me i përcërit gjonat, por unë i tham shpesher edhe kryeministrit. Më shumë e respektoj unë, se sa që i respektojnë kolegët e vetë për sa afrëmi. Kryeministrit duhet të treguat gjendja reale, duhet me tregu që sot punëtorët në sektorin privat merë, unë isha para një ure në qendrën misi familjare në Prishtinë këtu. Dhe vërtet ishte knasësi të apajshat pastërti që i këshim bo punëtorët të sektorit privat në mirëmbajtë, ishte knasësi dhe kure pyta sa merë, ajo punon për një pagë 220 euro, është me të vërtet është shumë e rëndë. Dhe tani, ne jemi një situatë jashtë zakonisht pa lakmushe, kur çdo punëtor, e po, a do të në ndihmojnë dhe neve qeveria me ato pare që i ndihmoj sektorit publik? Zotë Azemi, a do duhet bërë një ndarje tilë kështu nga qeveria gjithmonë sektori publik dhe sektori privat? Kjo nuk është e shëndetshme përveç shtetin nëse vazhdohet të mendohet për një ndarje të tilë? Realisht,
kjo qeveri, po flasë edhe për qeverit e kaluara, por sidomos kjo qeveri i ka ngulfat punëtor të sektorit privat, po po themi ndoshta edhe bizneset privat, me gjithse kërkoj fali për i kolegu të flasë, sepse në gjithë këto ndodhi që po ndodhin, inflacioni, rritja, çmimeve, nëmëra, janë fumbje e vendeve të punës shumë punëtor për shkak që ndoshta ka edhe vende të arsyeshme, sepse falimenton kompania, me aktert kryesor që i ka odat ekonomike, i ka sindikatat me ullë, me thonë, si të dalim nga kje situatë? Pse mos me thirë për farsuasin e odat ekonomike, edhe të sindikatës me thonë, unë e kam plan me nda 100 milion, jep në spakut verzion në ju, sepse aje është ajë që vendosë. Por, me të vërtet, po tani jemi në këtë kohë, për deri sa çmimet janë ngrit, jeni të vëdishëm këtu, dhe më thonë që i ka qmime në 300, me 20, 30, 40, ndoshta edhe me 50%, dhe pagat tona jënë ende ato që kanë qenë. Ministri i Financave dhe Kryeministri lavdrojnë se e kemi bugjetin, tani dhe të aprovojmë bugjetin me 3 miliard dhe 50 mi, shë që, tani nuk jemi në kohë lufte, jemi në kohë pache, jemi në kohë një farforme qëtësie. Mua më interesën sa do tjetë ajë bugjet, po mu më interesën mas pari, mu më interesën qka ka bo për punëtorët sektorit privat, qka është duke bo. Gjithë këta deputet, në thëmë shpesher, si nuk ju vjen mare, që ndështë edhe nesër kanë me dalë para këty një punëtore, me thonë, për të lutë ama votën, sepse unë dhe të luftaj për gjendin e juve sociale, është shumë e vërtet që ndështë një parlament i vendeve në rajon, kështë e me lëbu ma shumë për këta punëtore, dhe vetë fakti që ne kemi munges të punëtorve, është një munges jashtë zakonisht shumë e madhe që ne po balavacuem për gjithë dit, me të vërtet, shpesher është edhe e qëdyshme që sot e sheh 4-5 punëtorë, nesër nuk e sheh asë një. Mendoni që ka janë faktore të cilët... Dhe ne, po e pëjnë... është kriju një farbindje e arsyshme që në Kosovë nuk mund të jetohet, realisht e nuk mund të jetohet, pa nuk mund të jetohet gjithere sot për nesër. Ajë punëtor që i përmenda, që i merë 220 euro në fund të muajt, pa i ka një familje, i ka një fëmije, dhëtë me pagu rrimen sepse e ndërpret, ka i shërbime tjera, por nëse ajë mund edhe smuajt nesër, që ka me bomen 220 euro? Dhe realisht, ka ardhë me fjallë jashtë zakoni shumë dha, me premtime shumë dha. Ne, unë jam me përvoj dhe e di që gjitha to që ka fliten në opinion, në fushatë gjëdore, nuk mund të realizohen, por ama ta lesh pagën minimale me 130 euro dhe 170 euro për cilën një farforme qeverit e kaluara i ka bo bëk duke i kritikuar dhe sët nuk e asë shans nuk e ka me lëviz këtë pagë minimale. Dhe qëka është, duhet të themi këte, kërkoj fali nëse e gjasa pak, sepse tek punëtorët që punojnë direkt të kompanit private, ka një lëvizje të pagave. Jo të knashmi, por ka një lëvizje. Ndoshta, kjo është bo për hirë të munges punëtorët të sektorit privat Kosovës, dhe ku i kemi punëtorët të sektorit privat Kosovës më të dënuarit? Më të dënuarit i kemi aty ku këta punëtorë marrin mjetë nga bugjeti i qeverisë të Kosovës. Shembull, gjitha objektet e qeverisë, gjitha institucionet, spitalet, ambulantat që janë një farforve në menaxhim të qeverisë të Kosovës, këtu janë pagat më të vogla në nivel të Kosovës. Në, unë e marë kështu konkretisht, në prokurinë e shtetit, të kryetari i prokurisë shtetit, kry prokurori, e kemi pasur punëtorin teknik që i ka marë 230 euro. Dhe tani, me ardhë dhe kësaj qeverije, këta punëtorë marrin pagë 180 euro. Dhe më thonë, ato që jenë premtue, sepse me 3 mars, me 5 mars të vitit 2020 është premtuar, ka qenë në rektorat që paga e punëtorët sektorit privat Kosovës minimumi thot do tjetë 350 euro, sepse nuk mund të jetohet me nën këtë pagë. Dhe qëfar inflacioni kemi pasë në vitin 2020, qëfar inflacioni kemi sot, dhe mu më që ditë në fakt, ne si sindikat kemi kërkuar që së bashku me përfaqësuesit e punëtorëve, së bashku po flasë të kapitalit, të kompanive, dhe së bashku me ne si përfaqësues të punëtorëve, të dalim dhe të ulmi dhe të bisedojmë se si të veprojmë tutje që së paku të analim këtë trend të këtyne punëtorëve
të dalin jashtë. A ka pas gatishmëri për këtë takim? Absolutisht, dhe ne gjithçka që ka flasmi, flasmi me përgjegjësi, me dokumenta të protokoluara, kemi thonë. E janë të ulmi që spaku të dalmi traktor dhe të lusim spaku këta punëtor, pa ja kemi këtë version na pretë 3-4 muaj ditë. Krijohet një farë përshtypje që në farë forme ndoshta edhe vetë institucionet e shtetit janë të interesuar që të dalin njerëz sa më shumë prej Kosovës. Zoti Rafuna, si e shihni ju këtë thirrjen e ministrit Murati ndaj bizneseve që të rrisin pagat e punëtorëve për 50 euro dhe ta kenë një përkrahje nga ana e poksaj ministrie me një subvencionim? Shikoni, inflacion po. Unë kam qenë prej ditës parë kur është promovu kjo mas, këmë qenë kundër kurzimit. Nuk është humane të kurzohet. Edhe prej eksperiencës time ditë në të kalumen, që të shpenzimet rrjedhëse, kur e kryon një shpenzim rrjedhës, nuk mund të ndërpretësh mas 3 mujt, 4 mujt, 5. Kurse ti si ministrë, se nuk është para private e ministrit, është para publike. O ndihmoj punëtorit, o mos i ndihmoj eqë. Mos jep shpresësh. Nuk shkon ajo po ndihmoj 2 muaj, 3, po ta ndali të ne hajt mas 4-5 muajve prap. Na jemi dëshmitar hiç më larg se para 2 dite për shembull ku në Gjermani çdo i moshuar mbi 18 vjet do t'i ketë për muaj në xhirologari të tina nga 200 euro ndihmë prej shtetit. Po, ai nuk e ka dha, ai në publik, ai në privat. Nuk e ka dha. Jo, ai ka lëshu parën çarkullim. E ka rrit konsumin. E ka luftu inflacionin. Ai nuk pi thot që meri këto 200 euro me kusht që shkon këtu blen ose e bën këtë ose e bën ato, nuk ka kushte. Ti jep 200 euro po çka dush. Në atë kuptimin që qëllimi është shoh pare, ndihmo që me luftu sa më shumë inflacionin. Pse po them këtë? Një punëtor i cili e ka marr rrogën vitin e kaluar në mënyrë hipotetike po themi 500 euro. Atë sport për shtëpi që e ka blerë 500 euro vitin e kaluar, këtë vit nuk mundet me ble as 700 euro, për shkak se inflacioni ka marrë. Këtu është një nevojë urgjente, mu rrit pagat. Pagat mu rrit sektor privat, mu rrit sektor publik. Me ndihmu të çdo të punësuri, kur ki mundësi edhe pensionera, edhe rastet sociale, gjithve është shumë e mirë se ardha. Ndihmoj që ta kalojnë sa më lehtë inflacionin, ta kalojnë sa më pak pasoja. Këtu është ideja dashur. Në anë sektorin privat, zoti Azemi është këtu dëshmitar, i kemi të punësuar 300.000. Sektorin publik janë 83.000. 83.000 kam rrit tani. Sektorin. Mirë po, sektori privat e mon sektorin publik. Ata në sektorin publik jetojnë prej taksat që i pagun sektori privat, kompani tona. Unë jam shumë i lumtur që sektori privat ka lëviz me rritjet paka. Nuk e ka pritë qeverin, nuk e ka lujt këtë lojën për të arriti 50%, hajtë mas 3 mujve për të jek. Nuk ka ndo një biznes që ka pranë këtë thirin? Deri më sot, unë informatat që i kam as një biznes, as nuk ma kanë ngritë në tavolinë si qështje, vili, po as punëtor që i kam taku e brenda biznesit, as një nuk ma kanë ngritë në tasje. Rritja pagave dhjetë që nuk ka skej, sa ma shumë që rritë, të është ashtë ma mirë. Realisht është një situatë e tillë që nuk do duaj kurzuar bizneset në këtë lloj mënyre. Nuk duhet biznesin duhet me ndihmu, jo me kurzu. Unë jam shumë i lumtur që kam rast me pa kompani prodhuese tona, të cilat bajnë konkurrencë shumë tashpër nëpër tregjet bashkimit evropian. Kanë me produktet e tyre, me cilësinë e tyre kanë deportuar nëpër tregun evropian. Edhe ka filluar eksporti të rritet, që më bën të lumtur që ka filluar të rritet eksporti i përpunimit të ushqimeve, drurit, plastikës, dhe më thonë, kemë fillu me produkte shumë kualitative, dhe atë kualitet e kanë kriju këta punëtor që punojnë sektorin privat e kanë kriju. Kështu që ka pas lëvizje në sektorin privat, dikur më pak, dikur më shumë, varësisht prej mundësive, po edhe prej kërkesës. Zotë Azemi e përmendi që ka ardhur dhe si rezultati mungesës punëtorve. Bizneset janë me një sfidë të veçantë, tani tu u përball, që është mungesa e fuqisë punëtore, qoftë kualifikuar, qoftë pa kualifikuar. Domethënë janë duke munguar të dy profilet. Nuk është më që po mungon vetëm fuqia punëtore kualifikuar, tash po mungon edhe pa kualifikuar. Kështu që është një nevojë shumë urgjente që qeveria së pari mu hap për dialog, dialogun publiko-privat, me gjitha shoqatat, me gjitha sindikatat, me gjitha odat, duke përfshirë odën ekonomike të Kosovës, dhe në këtë kohë duhet turmi të gjithë së bashku për të mirën e zhvillimit ekonomik të vendit dhe për të mirën e mirëqenjes sociale të vendit. Edhe me pyetë se ku mundet me ndihmu qeveria dhe çka mundet. Edhe të tregoj ka që ka mundësit, ka që ka mundësit për këtë sektor, ka që ka mundësit për atë sektor. Shiko, në Kosovë,
për shkak eksperiencës që e kom pas punës edhe vendet jashtë Kosovës. Në Kosovë shumë lehtë me vepru. Vetëm vyni transparencë, edhe vyni dialog. Edhe bizniset janë të mirë kuptueshme. Edhe bizniset e kuptojnë kur qeveria ka sfida, edhe kur nuk ka mundësi. Po kjo jep mundësi biznisit më riorganizu. Edhe mos me bani plan në sistem të shpresum. Kur flasim për krahjen institucionale, për sektorin privat dhe për punëtorët, paknacitë e tilla ka pasur edhe në periudhën e pandemisë. Derisa po thuaj se gjithë sektori privat punonte, sektori publik ishin të izoluar dhe pavarësisht asaj ata kishin pagesat e tyre të rregullta mujore. Sikurse po e përcjell vazhdimisht punëtorin e sektorit privat, kjo situatë e rënd ekonomike. Unë gjithëherë them që besoj që nuk kemi nevoj që të kryojmë një farforme, një alergjit tek punëtor të sektorit publik, sepse ta e punëtor tonë, po këtë ndarje që po i flasmi e ndarje që nuk u dasht me ndodhë, nuk u dasht me ndodhë. Unë kam propozuar që në kohën e pandemis, po, sektori privat duhet jetë më aktiv, sepse nuk mund të ndalësht të një prodhim që shëta kolego. Por me gjate, on kam menduar dhe kam propozuar që derisa tjetë koha e pandemis, pagat të jenë të barabarta, edhe të sektorit privat, edhe të sektorit publik. Tash, pse është sektori privat është dëmtuar? Në rëndë parimi dëmtuar, sepse ne për deri sa, dikun, edhe 70% të administratës në nivel të Kosovës kanë shku në shpik kanajt me komoditet, punëtor të sektorit privat edhe kapitali i pronarit, kompanive, ka qenë më i rizikuari për shumë aspekte. Dhe asë një herë nuk kemi kërkue që të paguhmi shtezi qka, po ne kemi kërkue nga shteti që po punojmë edhe kemi punuar. Në qendër klinike universitare, tani, në kohën e fundit, punëtorët e sektorit publik, ta themi, e një farëfonë me mjekët dhe infermjerët, u pagun me një pagë, po thëmë, qesharakë gjarët e rështes për shkakt rrezikshmëris. Dhe punëtorët e sektorit privat që i mirëmbajnë gjithë që ka u kënë, edhe punëtorët e sigurimit, edhe punëtorët që i mirëmbajnë e pastrojnë atë vend, që me të vërtej shpesher, po thamë edhe të knaqë që të syni me e po, që ka boni? I stimuloj ata, që po thamë është stimulim shumë i vugël, e ndajti këtë pjesë të punëtore që vërtejt jenë jashtë zakonisht shumë të varfën, por edhe nanën tjetër, personi i cili ka qenë infektuar në rend parë, është atakua me punëtorën e sigurimit që ka hynë në sejcilën klinikë. Pastaj është atakuar me punëtorin që e ka bo mirë mbajtjen, sepse mjeku nuk është arsyshme me hynë në dhomë, pa qenë mirë dhoma e pastrume. Pa, seriozisht është diçka që me të vërtet është edhe marrë që me e folë, e lere me vepruë. Dhe tani, qka? Ne realisht kemi dikon mbi 1 milion që nuk është ndërë një farë krenarie, i kemi në gjykatë, cilën e presim që në fund këti viti, eventualisht në fillim vitit, duhet të paguen gjdo punëtor, sepse qeveria nuk e ka vlerësuar rrezikshmërinë si duhet që duhet. Dhe mos harroni, ne kemi arrit në këtë moment kër e ka bon darin, sepse ka thonë, kjo rritje do tjetë për mjek infermier dhe stafin në shtetës. Dhe ne realisht ka njerë, po thome, në asë sindikat pak, në atë ku, i kemi kërkuar që ju lutmi nga ministrija e kemi marë, që kanë nënkuptan me stafin në shtetës? Dhe ta kanë thonë, me stafin shtetë nënkuptojmë punëtorët teknik dhe punëtorët e sigurimit fizik që një farforme, ne kemi dokument dhe ne vetëm presim vendimet që këto mjetët të nëndonë. Por nuk është merën si mjetët sa është një farforme i njërimi, marë me qëfar të drejtë e ku ndodhë kjo në botë, që në këtë ambjend ku jemi këtu, ty duhet me qenë e rizikume nga Covid-i, e unë nuk jemi rizikume. Me të vërtet, këta punëtorë edhe moralisht, edhe materialisht, i kemi dëmtuar në qatë sësin sa kemi mëjtë të tërë. Sikur situatën e tanishme, punëtorë të sektorit publik janë të prekur nga inflacionin, dërsa për punëtore të sektorit privat nuk diskutohet fare. Me të vërtet nuk të dëshiroj ason të bëja një ndarjet e tilë, por është shumë interesantë, kur e shef që sikur përpunëtore,
po mobilizohen shumë deputet, shumë zyrtar të institucioneve të ndryshme dhe po e diskutojnë shumë gjatë këtë çështje, madje edhe në tryezat e shumta për të ndihmuar sektorët e punëtorët e sektorit të publik në vendin ton për këtë situatë inflacionit. Zoti Rafuna, a kam pas fitim bizneset në kohë inflacioni ose pse po flitet kështu në këtë situatë? Mos paka shumë po e përdorin ose po e keq përdorin edhe vetë ndërmarrësit situatë? Jo, në asnjë moment jo, nuk është që e keq përdorin, faktikisht fatmirësisht që kemi shumë biznese të mira, shumë biznese serioze dhe biznese të cilat e mbajnë shtetin. Sektori privat pe potencaj prapë se nuk është e tepërt, është motor i zhvillimit ekonomik të vendit. Rrëkini i zhvillim ekonomik të vendit ki edhe një ngritje të mirëqenjes sociale. Biznesin që se kanë pas fitim, si jo të gjithë, se në që se shofëm tregtin me madhra statistikat e Agencioni Statistikat Kosovës, që është i vetë një institucion zyrtar për ti publikur dhënat, ne shofëm që ka ramje të importit të madhit, ka ramje të importit që nuk kupton ka ramje të konsumit. Dhe ti nuk mundesh me pas fitime në qofse të ka ra konsumi. Ta shtje mës të keqë kuptomi, po janë disa sektorë që kanë pas fitime, për arsye se kanë ofru shërbime ma shumë dhe se të sektore i shërbimeve ne kemi suficit. Do me thonë, kemi më shumë eksportojmë, shesëm shërbime, se sa që importojmë. Kjo falë një rinije shumë të shëndosh, shumë inteligente që kemi, për arsye se janë gjendje me përdorë teknologjinë informative. Dhe prej Prishtinës, japin shërbime për Apple, për shembull në Washington, ose për shumë brende në Gjermani, po të rast një kompani gjermane, që këtu i ka të punësum shumë treja kosovare, prej Kosovës, për shembull, ofreshin shërbime dhe shitëshin shërbime, eksportëshin shërbime për tia qelin, heqpinë, për shumë brendit, nësi përmenin një nga një, falë aty në kemi eksport, edhe ata kanë fitim normal, po ata paguin të atim fitim. Të atimi fitim është 10%, sa ma shumë që fitojnë, paguin më shumë të atim fitim. Dhe kitë fitim, kitë kapital, nuk e kanë arritë se qeveria ju ka dhuru kapitalin. Bili-bili këtë vitë nësë kemi pas shpenzimet të mjetëve kapitale heqë, dhe më tonë ka shku në normën të ashtë fund vitë, në është ta e kapë 16-17%, duke përshirë dhe borqet që pagun. Si vjetë është vitit që mas pakti do të mba të menë që në shpenzu mjetët e para para për investime kapitale që janë, si them, një borem tepër i fort për zhvillim biznesit për zhvillim ekonomik të vendit, investimet kapitale, si vjetë s'kemi pas. Kështu që bizneset këtë kapitale kanë ndërtu me njërës vetë, me kapital privat dhe respekt ku kanë mëri. Dhe duhet mi trajtu dhe duhet mi respektu. Kështu që nuk është arsye dhe nuk bënd thuet që ti ke pas fitimet ashtë rriti pagat e punëtorve. Unë pagat e punëtorve i rriti varsish kërkesis dhe ofertës, që fëse s'kam ofertë mjaftushme, që më vinë, kërkojnë punë, une duhet mi rrit pagat, ose pagat i rriti kër kam ofroj shërbime kualitative dhe kam tyra ma shumë dhe kam kërkes ma shumë për me shqit shërbime ose madra të produst. Kështu që kjo nuk umvarët se ti ke pas fitim të ashtë një rriti pagat, nuk shkon në këtë mënyrë. Oferta dhe kërkesa përcaktojnë. Dhe nevojat, më falgjur, dhe nevojat e kompanisë. Do të kemë një blok të shkurtër marketingu, rikthehemi sërish për të diskutuar për krizën ekonomike me tekst të veçantë gjendje në sektorit privat në vendit tonë. Vazhdojmë tutje me emisionin Startup, po bisedojmë për krizën ekonomike dhe gjendjen aktualet sektorit privat me zotin Lulzim Rafuna nga Oda Ekonomike të Kosovës dhe zotin Jusuf Azemi, kryetari sindikatës pavarur të sektorit privat. Zoti Rafuna, po pritet në vitin 2023 me bugjetin mbi 3 miliardë euro që të përfshihet edhe ligji i ri i pagave për gjithë punëtorët e sektorit publik dhe me gjërë. Si e shihni ju këtë, a do të sjell një lloj rregullimi edhe tek sektori privat, ligjiri i pagave për sektorin publik? Unë nuk kam pas mundësi ende, me për arsye se ende nuk e dim se sa do të jetë koeficienti. E di që në draft, ligjin e pagave cili është duke qarkullu, është vendosë që tjetë një dispozitëve që janë një paragraf, ku me ligjën e bugjetit të vendosët vlera e koeficientit, që se na nuk e dim vlerën e koeficientit, tani është jo e drejt që të folëm, a do të ketë rritje të pagave, a nuk do të ketë rritje të pagave. Unë nuk besoj që ndër këto se s'ka ku shkon që do të ketë ulje të pagave, me siguri që do të ketë levizje, ajo pa dyshim që e shtynë dhe sektorin privat me ecë për para, që të shkoj dhe sektori privat ka rritja e pagave.
Po, dhe risa flitet se paku, si pas njëzve të fushës e ekonomisë edhe 6 mujuri i pari vitit 2023, do tjetë këgja i vështirë në aspektin ekonomik për shkak të inflacionit dhe situatës ekonomike në gjithë botën. Dhe një levizje tilë me ligjin e pagave, pastaj sektori privat nuk do tjetë në gjendje të ketë një levizje të tilë, në qofë se eventualisht situata ekonomike do tjetë shtu. Shiko, janë shumë element jashtëm, të risit që ne janë endet pa parashikushëm se qka mundet me ndonë. Une, në fidhim të emisionit e potencovat që në vitin 2023, si që janë duke shku trendet, tregu ose vendet e bashkimit e Evropian do t'i nështronë recesionit. Në që se nështronë ato recesionit, ta që e do t'ken dikim të drejt për drejt, edhe ne do t'jemi të atakum. Pa dyshim që bizneset nuk do t'a kenat komoditetin që t'i rritin pagat, por do t'jet i shtyrë që biznesit të riorganizohet. Kur thëmë të riorganizohet në atë kuptimin ose t'i rrit pagat, atë ku ka hapsirë, ose që nuk ka mundësimi rrit pagat, do të shkon me numër matë vogël të punëtorve. E atë numërit matë vogël, pikrisht, alternativa, e ati numërit matë vogël të punëtorve t'ja rrit pagat, se nuk mund është ti me majt një punëtor ma me 200 euro ose 300 euro. Oshte pa drejt, se dhe biznesit janë vedishëm, edhe biznesit për shofin inflacionin. Po, mirë po, kjo ka me shty biznesin privat. Do tjetë shumë sfidus, e vitit 2023 do tjetë shumë sfidus. Prapë për thekse, ende nuk e dim sa do tjetë koeficienti, ende nuk e dim sa do tjetë fatura e pagave, mirë po, që se më kishe leju para se me kalu, në bugjetin e vitit 2023, ka një ngritje të investimet kapitale për 100 milion. Këtë vit kanë qenë parapame 700, që shënë shpenzu, po kanë qenë parapame, vitin e arshëm jënë parapame 800 milion. Mirë po, pyetja është, a kanë mu shpenzu? A do të nëndodhë historia një si këtë vit? Se në qofë se shpenzohen 800 milion, jënë të mirë se arnë. Mirë po, pyetja është prapë, a do të shpenzohen, a do të qëtë historia një si këtë vit? Zotë Jazemi, si e komentoni ju eventualisht ligjin e ri të pagave dhe atës se qëfarë do të ndodhë me sektorin privat? Në diçka do të kemi të jarë që gjithë kunën, po themin, pjesën matë malët botës, punëtorët, synojnë që t'jenë punëtorë të sektorit privat dhe jo të sektorit publik, vetëm të nëndë dohë kjo, në rëndë parë. Në rëndë dytë është shumë normal që nuk kam nevojt të sjellë deftizëm, po une nuk shoh me këtë qeverise do të ketë një lëvizje të pagave në sektorin publik, sepse duke u nisë nga premtimet që është dashtë njëherë në mars, pastaj në qershor, pastaj në shtator, tetor, dhe pastaj është mbetë që deri në fund të vitit të miratohet paga që i përket sektorit publik. Dhe si ma zita gjasa, kjo nuk dhe të ndodhë. Me sakëm, pa one, dhe më thonë, këto paga, këto koeficient që i përmendi edhe kolegu, dhe më thonë, nuk egzojnë kërkun në bugjetin për vitin 2023, pa më varsi që ju e dini edhe ne dim të gjithë që ata kam remtuar që spakut në fund të vit dhe të përfundojnë. Shqyqa, është jash zakonisht tek punëtorët. Besoj që këtu vetë tregu, vetë vetiu dhe të përsakton shumë gjëra tje, shumë gjëra. E tham që ministri tha, kemi rritje fitimit të kompanit. Po mërë kemi rritje, falë zotit, sepse ne jemi direkt lidhur me prënarët kompanive aty, ku ka afarizm pozitiv, deshte pa deshte për nërë që në pak ma dorë lirë. Por me gjate që ka do të ndodhë, ose a edin a i sa kompani i kemi para falimentimit, ose kompani të cilat me zimbjetojnë. Mënë kjo është ajo dhe mënyrë automatike edhe nëse këta për nërë të kompanive do të japshin mjetë e këtyne punëtorve që ka me pjesën tjetër. Që si ma zita gjasa u ka qenë vetëm një lojë e tyne. Unë mendoj që tani edhe shumë kompani do të profilizohen, nuk ka ma kompani, hajtë se unë pejhapi një kompani dhe delë diqka. Jo, sepse është shumë e vërtet që për një kohë shumë të shkurt, punëtorët me këtë paga që janë, ma me dëshirë dhe ma do të kenë levërdi me nejtë në shpisë, sa me ardhë edhe me punu. Të nëzomë, nëse një punëtorë prej podijive vjenë dhe gjdo pagët tine që është 9-500 euro, e që nuk imbulon asë ajë nuk mund vim Prishtinë. Dhe, po themi, vetë vetiu tregu, qështjene pagave do të kanalizonë. Dhe, do të ishte jash zakonisht e palogjekshme, nëse edhe këto mjetët që na për shdo ditë përbërtasmi, o, jemi keqë, këto mjetët tonat,
të mirën edhe ende më shumë të bëhet një përshkallëzim i punëtorëve të sektorit publik dhe të sektorit privat. Unë me të vërtetë unë e di që normal ministri i financave ka një përvojë jashtëzakonisht shumë më të gjatë të çështja ekonomike sande. Por me të vërtetë janë ndo deklarata të tinej të cilat e irritojnë punëtorin. Do të me kuptue, sepse unë edhe për them, edhe kryeministri, edhe ministri i financave, ata nuk dalin me najt me kategorinë e punëtorëve që i merë 200 euro. Nuk mund me dalaj se s'ka ku. Ai duhet me dal me do njerëz, me do milionera që ai thot gjithçka në rregull. Arment muja thot nuk bën me marë trustin, sepse jemi punëtorët janë gjendje shumë të mirë, edhe dypse, edhe kam ndu, kam analizu. Kam informacionit që ai merë dikur mrena mujt mbi 4.000 euro. Edhe ai nuk e din që kemi familje punëtorë, që unë shpeshari këmë thonë me emën edhe kompanit, që merë 130 euro. Ai nuk po e thot në opinion që një pjesë bukur e madhe e punëtorë që ka ndonë në penzion, po kryin shërbime për kompanit të ndryshme, sepse është mungese punëtorëve. Dhe kjo një farforme e rrezikon edhe shëndetin e punëtorëve, sepse një person që del në penzion dhe a disa punëtorët në sigurime fizike i kemi që kanë dalë penzion dhe vazhdojnë me punu prapën. Sepse në njëre non nuk më njëtë del me pagën që i ka dhe nonën tjetër a thue ka nevojme pushuaj një dhe njëherë njëtën e vetë. Dhe, realisht, ne e kuptojmë, sepse jemi njerës, kur në bugjetin e Kosovës ndihet mungesë mjetëve, ne jemi njerës, a i bugjet është joni, kjo qeveri është jona, por të dalë në njëre non, që e tha shumë mirë kolegu, tha, kemi një farforme mbi 800 milion mjetë që rrinë në bugjetin e Kosovës. Kjo është sikur se unë babaj ti me i thonë, ej, nuk kam buka, e thotë, jo, unë kam pare, mjaftë, më thonë, po unë nuk muj me e tu me nonrat dikuj tjetër. Dhe ato mjetë, jo më në e dhonë neve të na. Por duhet më shpërnda në mënyrë proporcionale, sepse bugjet i Kosovës, ashtë sa ashtë i punëtorit publik, aq është edhe i punëtorit sektorit privat, bile, ta është bëmë pak egoist, ma shumë në takojnë neve, se sa i takojnë në tyne, sepse ne punojmë në kushte shumë atrona, ne kemi paga dëfishma dvogla, ne kryim punë, po thëmi që me të vërtet, ata nuk mujnë me i kryje. E sa kemi familje që janë me asistentë sociale? Që është numri madhë i familjeve të tila, e që realisht një asistencë mujore që marin sa do të arinë, ata t'imbulojnë shpenzimet mujore. Nuk guzajt jemi saks guzajt, kam informacionës që ndikon bi 29.000 familje, dhe mund, unë nuk mund t'jem bashkë i sakt rrësaj, por me gjithat e, i di që ne mund t'bojnë ma mirë. Vetëm me një dialog, të na, aje që ka është primarja, unë me kolego nuk du mu unë me bisedu për problemin që i kemi, a në fakt pa u lune me këto problemi nuk zgjidhet. Për deri sa mos ulmi, të gjitha mangësit, të gjitha dobësit që bëhen, po adresohen tek qeveria Kosovës, sepse ne normal që kemi probleme dhe jashtë zakonisht shumë me pronarë të kompanive. Por me gjitha te, i zoti shpis, po thamë, kryeministri, me i bo këto veprime, neve për në len një farforën paka shumë që të anashkallojmë ta dhe të mirëm e ta sepse vendimet e tyre janë vendime jashtë zakonisht shoqërore. Dhe ne nuk mund të punojmë në farforme deri në pafundësi. Ne javën e kalume, sepse po thëmë sektori privat është po thëmë avangard e mbajtjes të shtetit. Javën e kalume ne kemi pasur në plan që të qohemi në protesta. Edhe për paga, edhe për stimulimin, kushtzimin që e ka bo, po pse me kushtzu punëtorën e ngrohtë. Dhe realisht, Lvizi që është ja politike Dmitrovic, dhe realisht, unë kam dalë, kam shku tek punëtorë, dhe di që më ka thonë një punëtore. Tha, po kryetarë, tha, e dhonë, sepse u dashtë me marë mendimin e punëtorën më shtimrapa, tha, po, unë tha, kam burin e smut, i kam, tha, 4.000, e kam shpinë me qera, dhe unë i marë 260 euro. Që ka me bo me ta? Edhe aj punëtor pranoj për hirë që të mbacë, s'pakut ne mos japëm shansë për destabilizim të Kosovës. Dhe ne si njerëz, lëni më rekë me galla në mënit, sepse nuk më nështë ti me më të regu mu për bugjet, kur mu më kërcasin zërë të uni. Lëni e të sanë, sepse këto nuk shiten, këto mund me shiten njerë që janë milionera, të njerët e gjendjes
financiare të dat, këto nuk shkojnë, sepse tani është koha që un po bëj për shtetin, po shteti çka është të bëj për mua. Po, zoti Rafuna, prej që ju e keni marrë detyren si kryetari Odës ekonomike të Kosovës, a keni pas mundësi ose a keni takuar ndonjërin nga drejtuesit e institucioneve të cilat janë realisht të lidhura me fushën e bizneseve në vendin tonë? Po, po, kum pas mundësi, jam duke i takuar. Ashtu që li protokoli dhe kemë vendosë me disa ministri që Oda ka drejt për detë, në tarë për foli si sektor privat, si biznes, jo si punëtor, po si biznes, kemë vendosë edhe dhe i dikun kemi fillu me ato ministrit, faktikisht që kemi pas, si tem, mundësimi gjithë zgjidhje së bashku me bizneset, bilje fundit është Ministria Ambientit, ku me bizneset arë një veqin ba dhe pjesë një grupi punus, për me pregatit një uzim administrativ për një qështje që këgjë mëti i ka sjellë kokëqarje, zbashku me zyrtarët e ministrisë. Mirë po, shikoni, që osëm lejohet Polina të njëni si ish zyrtarë që këmë marë pjesë në proceset bugjetore dhe që këmë edhe draftu bugjet, për dhe këmë implementu bugjet, Ministri të Financave. Mjetet e parat publike, faktikisht, nuk ruhen. Parat publike duhet mu shpenzu, duhet mu investu. Kur thëmë duhet mu shpenzu, duhet mu investu më përputhje me ligjin, me transparencen, më të plotë mirë, mësë mu keshë përdorë. Mirë, po edhe në qofë se tashtë pulshon të punëtort, qofë sektorit privat, qofë sektorit publik, gjdo shtesë, gjdo rritjet pagës që jabën, mëse merat që një farforme pjabë dhurat, në atë kuptimin ajo është pagë, po qaj e pagë ka mu shpenzu në qitë vend, ajo pagë ka me shku dhe të marketi me blehu shqim, ka me shku me pagu rrymën, ujnë është rreth që silë, do me thonë, po që e lecën jetën qytetarit, e lecën jetën punëtorit. E kini qartë. Tani, qëmë me pronarët e kompanive, me sektorin e taksive, sigurimit fizik, për shumë të ashtë ata kanë probleme me gjithë punëtor tri, edhe janë të shtymë, munges punëtorve tri me marë bashkë pensionera. Edhe kanë për shumë vozicat e taksive, nuk i kimo, djemë tri që kanë që. Janë shumë manë mosh manë shtyrë, se mungesa e fuqisë punëtore që puna i kënë tritë, dhe tje si shtetë dhëtë me pregatit një strategji, dhëtë mi tregu ati triot që une e rriti pagën, mi tregu që nuk ja vlenë, për shumë që ose në ty ta bëj pagën në njërë hipotetike, po them, 700 euro, ti dhëtë mi tregu që ose shkonë në Gjermani i merë 2000 euro, neto ty nuk tjesin 700 euro, se ki me pagu qira, ki me pagu tatim, ki me pagu këtë shërbim, atë shërbim, janë një shpenzime, po fundin fund të mujt, për shumë të ty kanë me të metën 400-500 euro, atë e meri ma mirë 600 euro në Kosovë, i e ofër familjes, edhe i gëzën shumë a shumë, i e vendorë, faktikisht nuk i e i huj, se në gjdo vend bashkimit e Evropian, ku të shkosh, kime me të i huj, kur s'ke i mu bo i vendit atë, po. Kështu që duhet një strategji shumë urgjente, duhet me planifiku se si mi këthy ata që na kanë shku jashtë. Disa prej atyne kanë gjithë vetën, kanë fillu me punu, ka që kanë shku dhe maherët, kanë fillu dhe bizneset vogla se kanë posë një familjarë, se ne e kemi, nuk e dit ashtë si ta qujmë, për ne, ndoshta dhe fati jo, nuk e dija për të mira për të keshë, për ne e kemi diasporën shumë shtrime jashtë. Kështu që ne nuk e kemi problem infrastrukturën, se ne sot munis, me një shkujmë të vlaud, hala, tezi, kemi ta frimit, po, bili spaku 2-3 mujtë, sa ta gjemë një banes, një vend punës, rehom, se haloj kemi atë humanitetin me zveti. Kështu që duhet me një strategji si mi këthy ata. E dyta, duhet mi tregu se si me lidh edukimin, me shkollimin, me kërkesat, po, kurikulumat, si mi lidh me kërkesat e tregut, që ose ti e kryu në shkollën sot, mos me ka një pashpres që su në gjenë vend punë, dhjetë që ose ke shku me kryu shkollën për këtë avëllin, me njëherë ki me gjithë mundësin, ose shteti ka me të subvencionu, për shumë shumë Anglia që ka bërë, i subvencionon trit me fillu biznese individuale, 5.000 dherën 6.000 funta, gjdo trio që merë iniciativë me thëmëllu një biznes vetin, i ndimon për me fillu e. Edhe une kërë e pyti se a kanë sukses kretët jo, prej 10-ve 5 dështojnë, përso problem se 5 tjerë kanë sukses. Qëto qëllimi? Po, kështu që duhet një strategji urgente e ekzekutivit, si me inalë të ritmës me shku jashtë, si me këthuja ta që kanë shku jashtë. Kemë shumë nevoj. Ne gjithmonë jemi lavdru, e kemi marë si element të mirë, kër i kemi prezentu për investimet huja shtetin tonë, që ne kemë një rini dhe jemi një fuqi punëtore e re, e kualifikuar, që i folim dyje me shumë gjutë huja.
Po dhe një element tjetër të ana ekonomisë, qose neve na ikin trit, ka me konë shumë problem për investitor tu, jo për shkak fuqisë punëtore, sa konsumit. Konsumit. Se konsumi, si që është erinia, nuk është e gjeneratat e shtyra. Për marrë një shembull, po shtë edhe lexova para 10 dite me një raport, për shembull, Serbia i ka tani 6 milion e gjys banor. Së shteti që është mas shumë t'i duke unë zbraz, edhe ato parashifët të gjdo muaj një qytet mu mbyll, se qa shumë trit janë duke lëviz, janë duke me të vjetër. Mirë po, kërë marim për bazë konsumi, në më thonë, ma shumë konsumohet me një shtetë si Macedonia ose name Shqiprinë që jemi bashkë, se sa në Serbi, për shkak që jemi halau popullat me re dhe konsumoj ma shumë se sa konsumon popullat e vjetër. Për këtë arsye shumë, shumë e rëndësishme që na këtë rini qënosh që kemë të mirë me rujtë në Kosovë, mi ofru mundësi dhe mos me leju me na i kjashtë. Edhe një pyetje për fond, u diskutua gjatë të ejtën në kuvendin e Kosovës për projekt bugjeti ose bugjeti për vitin 2023, realisht edhe kalojnë lexim të parë projekt bugjetin kuvendin e Kosovës. Si e shihni ju këtë, sa mendoni që është përfshirë sektori privat në kuadrët bugjetit vitit 2023? Unë sektorin privat e shohë vetëm të shpenzimet kapitale, të pjesa shpenzimeve kapitale, prap pyetja jam është a kanë mu shpenzua ato 800 miliona jo. Edhe pse nuk është shumë e mjaftueshme, po për kundër që është planifikume 800 milion, lutëm që ato 800 milion të shpenzohen dhe i ftoj lësë Ministrinë e Financave, që t'ju rrinë gati se Ministria e Financave i mbikëqyrë gjitha organizata tjera bugjetore në shpenzimin e tyre, që t'ju rrinë gati që ato projekte të fillojnë të implementohen qysh në fillim të vitit dhe të shpenzohen, se ato parot do t'a lëvizin për qindjen e zhvillimit ekonomik të vendit, po do ndikojnë drejt për drejt edhe në mirëqenje sociale të punëtorë, për shkak se ato kompani që marrin punë do të kenë kërkesë për punëtor shtesë, po do të jenë shtyrë edhe me rrogat më javën më të mira punëtorëve. Po, sot e jasemi? Po, ne mendojmë që gjitha obligimet që dalin nga ligjet, sepse merrni me mend ne sot në Kosovë nuk kemi marrëveshje kolektive që një përforme i rregullon marrëdhëniet mes të punëtorit dhe punëdhënësit, e cila një pjesë, po themi kështu, jo e madhe i bie hise që edhe qeveria Kosovës merë pjesë në këtë marrëveshje kolektive. A realisht, nëse themi se do të kemi 3 miliarde, 2-300 milion në bugjetin e Kosovës, dhe në fund të këti fukarallaku ne kemi 800 milion në argë, realisht për neve si tjetë, si mos tjetë, është gjithka okej, për me gjithate, gjithka du me thonë. Deri më sot, jo që kemi një stagnim, po kemi jemi duke shkur mrapa. Ju falendroj shumë që ishit mysafir sonte, sa do pak arritëm të bëjmë një përmbledhje të gjendjes aktuale ekonomike në vendin tonë me tekste veçantë për sektorin privat. Në përmbyllje të emisionit, e dini tashmë me fillimin e sezonit të ri, ne zakonisht sjellim këshilla për ndërmarrësin nga njohësit e fushës. Për 6 emisionet e kaluara, kemi sjell këshilla me profesorin e ndërmarrësisë Durim Hoxha për hapat që duhet të ndjek për të filluar një startup biznes. Ka kaluar tashmë ajo faza, ta që na kam përcjell, e din që kemi arritur deri te hapja biznesit. Ndërsa faza e dytë, si pas konsulentve, është promovimi ose marketingu më i mirë që biznesi të ketë sukses. Për marketingun më të mirë që duhet të ofruar një biznes ose një startup biznes, sonte këshillat na i sjell profesori ndërmarrësisë Art Shala. Për krijimin e strategjisë së marketingut, në parim duhet të ndjekim 5 hapa, të cilat janë. Së pari duhet të analizojmë kontekstin të linë e rrethon organizatën, ku përfshihet analiza e konsumatorve, analiza e konkurencës dhe analiza e industrisë. Pastaj si hapi dytë është që të kalojmë në për kuvizimin e strategjisë së një oferte e cila ofrohet në treg. Do të thotë propozimi i vlerës, edhe të kuptojmë pse dhe sa dallon oferta jonë në raport me konkurrencën. Si hapi i tretë ka të bëjë me qasjen në treg, apo si do të shkojmë drejt te klienti fundor. Do të thotë kanalet e distribuimit, po dhe gjithashtu të kuptojmë proceset të cilat kush janë aktert kyç në zinxhir, cilët mundën më shtu vlerë për organizatën tonë. Në hapin e katërt krijojmë planin apo strategjin e komunikimit. Do të thotë vendosja objektivave, përzgjedhja kanaleve, përzgjedhja e strategjive apo të taktikave, se si do të komunikojmë vlerën të konsumatorë target. Në hapin e fundit e zhvillojmë planin e veprimit. Në plan të veprimit kuptojmë një proces apo një shablon
në cilin definojmë aktivitetet, kohën, përgjegjësinë edhe krejt në fund se si do ta masim performancën e implementimit të asaj strategjie të marketingut, që të sigurohemi që objektivat e përgjithshme po arrihen. Këto 5 faza do të trajtohen në 5 javë. Sot do të fokusohemi në analizën e kontekstit. Për sa i përket analizës kontekstit, kemi 3 shtylla kyçe. Kemi analizën e industrisë, analizën e klientit edhe analizën e konkurrencës. Si mund të implementohet? Për një biznes të vogël, shumë informata mund të gjenden edhe online. Shumë informata mund të gjenden edhe në Agjencinë e Statistikave të Kosovës, në raportet të industrisë etj. Çka është e rëndësishme është edhe pjesëmarrja në grupe të interesit apo në shoqata të cilat janë specifike të industrisë. Pse? Sepse e kuptojmë më mirë industrinë e cila na rrethon apo ku ne dëshirojmë të ofrojmë produktin apo shërbimet tona. Çka presim të arrijmë me këto? Në një është kuptojmë trendet e industrisë, çka po kërkohet, ku ka potencial, ku është një boshllëk në treg që ne mund ta plotësojmë, të profilizojmë konsumatorët target, të identifikojmë ata dhe ta dimë se me kënd duhet, cilin lloj të konsumatorit duhet të targetojmë dhe ta sulmojmë produktet dhe shërbimet tona, edhe treta është me cilat biznese jemi konkurrent. Jo të gjitha bizneset të cilat i shesin produkte të njëjtë janë konkurrent ton direkt. Mund të jenë produkte zaventësuese, të cilat janë produkte të tjera mirë, por të cilat e plotësojnë të njëjtën nevojë. Në scenarimin në fazën e parë edhe flasim për analizën e industrisë. Ju kisha rekomanduar për me përdorur një model, në cilë është generik, quhet 5 forcat e porterit, është modeli zhvilluar nga Michael Porter, profesor i Harvardit, edhe i përfshin 5 shtylla apo 5 forca, siç edhe e ka emrin. Në një duhet të kuptojmë rivalitetin konkurrues. Kënd i kemi konkurrent? Sa dhe pse dallohemi nga konkurrentët tonë? Në dy, të kuptojmë cilat janë barierat e hyrësve të rinj për të futur në treg. A është industria jonë një industri e cila mund dikush një hyrës i ri mund të futet lehtë në atë? A kemi bariera? A ka nevojë për know-how specifik, për njohuri specifike, për investime kapitale, apo çka do të qofshin ato bariera? Duhet të synojmë të krijojmë sa më shumë bariera në mënyrë që mos të rrezikohet pozicioni jonë në treg. Nën dy, duhet të kemi parasysh produktet zaventësuese. Kush janë ato edhe sa lehtë mund të zaventësohemi ne në industri nga vlerësit tonë potenciali. Nën tre, e kemi fuqinë vlerëse. Fuqia vlerëse ka të bëjë me kush janë klientët, mirë po në anën tjetër edhe sa janë të fuqishëm ata klientë. A mund të dirigjojnë ata strategjitë tona, produktet tona, ofertët tona, apo ne e kontrollojmë atë relacion apo atë raport. Dhe si pikë e fundit është fuqia e furnitorëve. Furnitorët kush janë, sa janë të fuqishëm, sa ndikohemi ne nga furnitorët, çka mund të influencojmë ne te furnitorët. Ka plot dimensione të cilat janë të ofruara edhe në edhe online, të cilat mund t'i qasin edhe t'i shikoni se si analizohet se cila për këtyre dimensione për sa i përket analizës e industrisë. Pse është rëndësishme? Arse në një e kupton kontekstin cilin e rrethon organizatën, mund të identifikojmë oportunitete cilat ka në treg, edhe nëntre e kupton se sa është i rëndësishëm dhe i zamësushëm është biznisi ytë në atë mjedis cilin e rrethon. Pas kësaj, kalujem në analizën e klientëve, që do të thotë procesi segmentimit, targetimit dhe pozicionimit. Gjatë procesit të segmentimit, ndajmë tregun në bashkësi homogene. Që do të thotë kjo është? Identifikojmë disa variabla, disa tipare të tregut, të cilat i përdorim për të krijuar grupe më të vogla me shprehi të njëjta, me tipare të njëjta. Do të thonë grupacionet të tregut, të cilat i quajmë target. Nga një treg mund të dalin disa segmente, të cilat kanë shprehi të ngjashme. Këto segmente kalojnë në procesin e targetimit. Procesi i targetimit ka të bëjë me të shohim se cili segment është më atraktiv për neve. Do thot, mallësi e bollshme tregut, rritje e tregut, profit për organizatën potencial në të ardhmen, konkurentët, a mund të dallojmë edhe të shtojmë vlerë ne në raport me konkurentët tonë, cilët luftojnë për atë copë tregut, edhe e fundit është qasja në tregut. Në qoftë se dëshirojmë të kemi atë target cak, si mund të qasme atë tregu. Në fazën e tretë, kemi të bëjmë pozicionimin, cili është krijimi i një plani konkret se në çfarë bazë, në çfarë asocimesh do të dallohet oferta jonë prej konkurrencës. Kjo ka të bëjë edhe me temën që do ta flasim javën tjetër, e cila ka të bëjë me propozimin e vlerës. Do të thotë segmentimi, targetimi, pozicionimi për sa i përket analizës klientëve. Pika e fundit është analiza e konkurrencës. Është e rëndësishme për të identifikuar se me kënd e kemi konkurrent.
A i kemi konkurent të gjitha ta cilë të ofrojnë produktin e njejt, apo ata cilë e plotësojnë nevojën e njejt? Do të thotë, një pizzeri nuk është, e domosdoshmërisht vetëm konkurenti të gjitha pizzerive, por mund të jetë edhe restorante të tjera, apo mund të jetë konkurenti fast foodeve. Do të thotë, nëse shohim konkurrencën vetëm në dimensionet e produktit, atëherë pa mund ta shohim konkurrencën shumë ngushtë. Duhet ta kemi parasysh që ta bëjmë kompromisin në mes të produkteve të cilat janë të njëjta, edhe konkurrentëve operatorëve ekonomik të cilët ofrojnë produktin e njëjtë në treg, edhe ata të cilët e synojnë ta plotësojnë nevojën e njëjtë në treg. Pasi ti listojmë disa prej konkurrentëve, ta krijojmë një top 5. Kënd mendojmë që kemi konkurrent kyç, të cilët po e sulmojnë atë target që e diskutuam gjatë fazës së kaluar. Tjetra, si hap tjetër, çka është rëndësishëm, është të kuptojmë dimensionin e konkurrencës. Në çka po konkurrojnë këta konkurrentë? A është çmimi atraktiv? A është oferta atraktive në kuptimin e shërbimit? A është koha e liferimit shumë e shpejtë e tyre? A është inovativ? Në çfarë dimensioni po konkurrohet në këtë treg? Si pikë e fundit, është të rankojmë edhe të vlerësojmë se ku ne mund të shtojmë vlerë më shumë sa konkurrentët. Nuk është e arsyeshme të ofrohet një koncept i vlerës aty ku konkurenca e ka pikën më të fortë të diferencimit, sidomos për një biznes të ri. Arsyeja pse është se një biznes i cili është në treg, është në industri, është më ka më shumë njohuri edhe është më profitabel gjithsesi sesa një biznes i cili është i ri. Prandaj duhet të përdorim atë mundësinë e identifikimit të oportuniteteve të reja apo të atyre zbrazive në treg ku ne mund të shtojmë vlerë. Do të thotë, analizën e kontekstit, sot diskutuam për analizën e industrisë, analizën e klientit, edhe analizën e konkurrencës. Kjo na bën të kuptojmë në tërësi industrinë cilën operojmë edhe oportunitetet me të cilat mund t'i kemi për atë treg. Gjatë javës tjetër do të flasim për strategjinë apo për pilimin e strategjisë së marketingut, ku do të flasim për propozimin e vlerës, pikat e diferencimit, pikat e përbashkët në raport me konkurrencën dhe tema të tjera. Pra dëgjuam këto këshillat për ndërmarrësinë, në fakt për promovimin ose marketingun më të mirë të një startup biznesi që duhet bërë. Këto këshilla na i dha konsulenti i ndërmarrësisë profesori Art Shala, ndërsa në studio diskutuam për krizën ekonomike me tekste veçantë për sektorin privat me kryetarin e Odes Ekonomike të Kosovës, zotin Lulzim Rafuna dhe me zotin Jusuf Azemi, kryetari i sindikatës së pavarur të punëtorëve të sektorit privat. Kjo ishte gjithçka që ne kemi përgatitur sonte për ju të ndëruar shikues kuadër të emisionit Startup, takimin në radhës e në më të premte në ashme në orën 21:30. Miru pafshim.